الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فالندريم يتكون الله عز وجل أتوى فالندرويم فيتين ديهما بفالك كوي سلوات تتعون محمد صلى الله عليه وسلم عميل ستي شكرة تتي دكت مسلمان وشكاً پاسو والپاسو لدوتا پاسو روغن محمد صلى الله عليه وسلم. الله عز وجل مسلمان كنشت ديرسي إبوت شفلاسمي rreth arsoj nëse vdes një njeri i cili nifet qartë, panaj shybhe, panaj dyshim, nifet qartë që ai ka qenë jo musliman, dhe ai i thuhet se ai person si të vdes që ashtu direkt shkon në gjehnem. Sikur që ishte rosti i atina i cili e djegi zjarri, apo se e djegi zjarri dhe ka bon karikatura për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ati për deri sot kem asnjë dyshim që ka qenë i pa fe dhe nuk kem asnjë argument që ai është ky, ati na i themi se ju është shpejtu zjarmi i dunjos para zjarmit të ahiretit. Ndërsa na në dersin e kaluar i përmendëm disa prej ajeteve se si janë kuptuar edhe hadithet pejgamberit që mendoj që janë kohë të qorta. Edhe hadithet të qorta, sahabit që i përmendëm. Mirë, por na kemë nejtë edhe disa gjëra të tjera, për mi përmend, mu kompletu që kjo si temë se vërtet është kështu, jo që shtanë një pjesë e para, që mendojmë që e kanë posë një arsye pëse s'ja kanë qilu, nështë ta pyetja ka qenë ato për ato e shpejt, nështë ta s'ka qenë pyetja, du sharim pyetje, ose, por me rëndësi nuk mendojmë që ai është mendim i qelluar, ai është mendim jo i qelluar. Ndërsa e qelluar në këtë pikë është, që ju përmendëm më herët në argument, edhe tash që do të përmendet, se kur të vdes që atë pas një dyshim, atë i themi që ai është në zjarmin e gjehnemit. Jem përmendë argument, kësë rrëdhë tash për janë nismi prej edhe një loj i gjmoje, konsenzusit të djetarëve, që e kanë pru, disar kanë pru si i gjmo, të sahabeve, i gjmo të sahabeve se nëse një një vdes që afer pa e diskutu, atër i thuhet atina që është në zjarë. Këmë thonë djetarët ku po mbështetini në këtë, është rosti i pajtimit fillimisht të Omerit radiallahu, ose pajtimit të Ebu Bekrit dhe të Omerit, pas taj pajtimi i sahabive krejt me këtë vendimin që u morë prej Ebu Bekrit dhe Omerit. Cilë është kjo rast? Kjo është rasti ngjarja e Tulejhatul Esediut, i cili ka pretendu se është pejgamber, dhe rasti ti si fillim, që ka transmitu, që vjen për Tariq ibn Shihabit, a i thëtë se erdhen një prej, ose një fes, që quhet Buzaha, edhe Gatafen. Këta kanë qenë që në kënë posë ata pejgamberët e rrenjshëm. E ardhen, masi që dështu në, e po që më nërpohesit me Ebu Bekrin dhe ushtrin islame, atër e ardhen të Ebu Bekrin thanë, të bojna në i marveshje, edhe poqe, të mirë të bojna poqe, masi që nuk i hitë si punë atyre. Atër Ebu Bekrin thanë, keni dy zhjelje. Tha e porra thanë shtë, ose el harbu l'mëgjlije, l'mëgjlije, ose vesel me l'mukhëzije, ose këna me vojë luft, jo hajgare, edhe nëshë nësë smirni vesh me fjallë dhe me këshilë, atër me marë vesh me forës, tha ose vesel me l'mukhëzije, ata i thanë, na po e kuptojna qëtë luftën e qartë, me vojë luftën, po kuptojna, po qka që kjo poqja e l'mukhëzije, qëka i bjen që kjo, e tha, kjo tha Ebu Bekri i bjen që Ebu Bekri tash po flet me ta, me prijësit e atyre. Tha, kjo i bjen që ju masvoj keni minalon armë për neve krejt. E po, e dyta keni minalon edhe krejt kuajt, të cilët janë kuajt që mujnë mu përdur për luft. Dhe më armë, gjdo armë minalon, kuajt minalon neve krejt, edhe përveç kësojna, dhe të vënaghënëm, me asadna minkum, edhe me logarit jo, që krejt që ka në morë gjatë luftëve që ka në morë, që ka në morë si pasuri, këtë që ka kërë, ndash fëmi, ndash të senë tjera, që ka në morë,
plaç luftë, ose që këna morë, ato më dhëvi që është ganimet i juni. Po, ganimet e në njësh. Ndërsa, plus me kusht tjetër, me në këthy, jo tash që ju karastisht në herë këna humbë, dhe, se të mëselime të këtë dobi, këmë posë të loshë, dhe, në iso pa orë 0-0, puna, ka posë të loshë. E nëse karastisht ju në herë me në morë, dishka për njëve, ju ato me në këthy. E këne halën për qëta, ato njëve me në këthy. Thëtë, o e të du në katë lena, o e të ku në katë lakëm, finë në ardhë. Edhe me lëdhit, po, ata të vronë tërë, të vronë si shëhida se në krejtë, ndërsa me lëgërit, kjo pjesë argumentimit, me lëgërit të vëramët tuaj në zjarë. A o shikjo alë të ajin, e veçantë, nësër veçantë, dhe duhtës, që o më betë. Po na bojna marveshe, kjo me kështë e bubej këtë qitë. Bojna marveshe, vishë mishtu kushtë, edhe me lëgërit jo që kreq ka e në vratë me si t'ju, jo me njës mi kojë, e me thonë zutim, shirup të, rahmet të, anë i këne, jeje. Me lëgërit keq që ata që ka e në vratë, ata janë në zjarë. U e të traku në akuamen, i e të bi une edhnave l'ibili, hatta juri Allahu khalifët a Rasulillahi wal muhajirin e amran, ja idhiru në kumë bihi, ose ja idhiru në kumë. Tha edhe kushti tjetër, cilë është? Kushti tjetër është që jo, kërejt që ka mëni me punë. Kërejt, orënt më nadhon, kuajt më nadhon, me dëgërit dhe më plaqen që e nga morë është ganimet, ato që e nga keni mëni më në këthy, me dëgërit që të në t'janë, që shëhidat juft janë në zjanë gjëhnamit, dhe një herë e ta, kërejt që ka mëni me bon, mirujt lëpt, mi këshu pishtat e lëpë. Me lëhu me orë, me isen që shtë, pishtat e lëpë. Dhe në thonë, deri kur, deri sa Allahu, t'jep në ide prijesje të besimtarë e Bubekrit, dhe sa Allahu t'jep në ide ati ose në mendim ose diçka, që aj pastaj mja arsëtu e mja ngripar. E tha djetarët, e pse bashkë ka thonë ju miru bishtat e lëdhe, ka thonë përshka këse asë mësë mjohër ideja për diçka tjetër, për në i lupën e. Kërejt mjohër dhe ideja qka, veç sa më këshu me livrën e johër, me sen qëtë sa më ahonë me pi, edhe me i një mojtë familjen e vetë, veç i kaqë. Këjtë me dhe me kun tullët, për të kejtë bjenë me kun tullët. Edhe tullët, edhe kejtë që atë më fundë, më lëgërit. E atëherë, Ebu Bekri tha, kjo është mendimi që ka unë përshë. E mori Ebu Bekri, thamë, Ebu Bekri, përët, Omer, hajde këtu, edhe Omer tha, unë kam për këta njerësa, e paracita që të mendimë. Edhe a njësi pja për shumë. Omer i tha, Kadra e të rajen, vëse në shiju alik, te paske po një mendim. Ta është na po e do në mendimin tënë, qka mendimin temë, qka te paske po për këtonë. Së për kësë kësojna që ja luft qartë, vërtë, hapt, ja që kjo lufta lë me këzije, që shu përmenë portë me që të kushtë, ta fe një në më dhe kartë. Sa pun të mi paske përmenë. Ta ta shumëri, e vëgajke, u ama ma dhekerte, en nagëna ma asab në minkum, u e të rëdduna ma asab të minna, femi e me ma dhekerte. Edhe këtë kushtin e dy që i tha, se jo, që ka këna zonë për ju dhe ganimet është ganimet i luftës, që ka këni zonë për një menatë të sa, fërë, ta mëndin, sa mëndin të mirë, ta që paske po. Këtë këtë po ja për qenë, o me jeri, ndërsa ta ato që ka ke lëgërit, dëvëra me tunë, si shëhita tha, po nërmat si shëhita tha, ndërsa dëvëra me tunë në zjarë, sa mendim të mirë të paske morë. Për shkak të se dëvram tënë, jenë konë që ka nëftu për hirë zëtë, nukën e zëtë, ndërsa t'juftë nuk jenë konë dhe nuk kanë nëftu në balalet. Atëherë, që ka ndodhi? Pas konsultës që e bonë e Bubekri, me Omerin për këtë punën, qka për këtë mendimin që ava, për këtë idejët, zgjedhjet që atroni këtyre dy fisit, këtyre dy fisive, atëherë kërej sahabit tjetë. Edhe të bejnë që po që në kona nga ona, po klasë për sabit e të bejnë njerë, kërejt u pajtonën me rastin, me fjalimin dhe me vendimin e Bubekit dhe Omerit. E që kjo pas konsultës e këtyre tëve, e Bubekit dhe Omerit, dhe sahabët pajtuhën, që ka i bjenë që kjo? Kjo i bjenë që është i gjmo, konsenzus, edhe të këtjala, me lëgërit, se me lëgërit ata që vritën, ose që janë që farë që vdesin, pa pasin të kështu kështu, janë në zjarë. A ke kështu edhe këshila e Bubekit, këta ka të nësmetu Al-Burqani, Al-Burqani në libën Al-Makhrej,
Një. Edhe ka thonë është në kushtet e Buhariut. Dë. Pastaj është edhe në libën Faslul Khitab fi sirat e mirë el mu'minin Umar ibn Khattab, edhe këtë libër është këtë që përna. Dhe në vende të ndryshme të plota, po si kam fukej. Pastaj edhe kjo konkluza e qësoj ngjarje, jo kështu me detaje, që shumë e përmenda, konkluza e qësojna që erdhën tufiset e ke Ebu Bekit është edhe në Buhari, me numërin 7221. Pra, si u kuptu kja, që është pjesë argumentimit nëse dhe një përserit, është Omeri Ebu Bekri tha, o të ku nuk atë lakum fin në ardhë, edhe me logaritës të vëramët tuaj në të vëteja që në i banëm, janë në zjarë. Kjo është pjesë argumentimit dhe pastaj i gjmoja e sahabëve. Ndërsa, edhe mos tishte, pajtimi sahabëve të tjerë për këtë shka ndërëdhe. Vërte e so pajtu Ebu Bekri dhe Omeri për këtë vendim. Pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam ka thonë Aleikum bi sunneti wa sunnetul khulafa ar-rashidin al-mahdiyin. Kapuni për sunetin tim dhe sunetin e khalifeve të drejt. Adu alaiha bin nawajidi. Kapuni edhe për sunetin e khalifeve të drejt, katër khalifeve, Ebu Bekri dhe Omer ibn Aliut, kapuni me dhe mballat tuaj, wa iyyakum wa muhdathat al-umur, muhdathat al-umur. Edhe kujdes prej çështjeve të reja në fej, fe inne kulle muhdetetin bid'a, se çdo e rejë është bidat, çdo shpikë është bidat, u kullu bid'atin dalale, u kullu dalaletin finar, edhe çdo e rejë është dalalet, dhe çdo dalalet qënë në zjarë, dhe këtë është hadith që përës më duk, imam të mirë dhe ajë ka thonë se hadith dhe është hasenon sahih. Për nda që kjo u kuptu se, boni me konsenzuës, se të vramet që ishin prej atyve që e njekshin, mosejli me tërke dhabin, edhe ata Tulejhatul Esedi, që edhe ai ka thonë vetë si pejgamber, këtë të vramë të tyne, gratë të tyre, mi të tyre meqin si rabë, se s'kome e këna thonë si ganimet i luftës, edhe të vramë të tyre në besin në zjanë, edhe të këfiri i tyne ishte i veçant në ata të vramë. Pra nuk thanë sahabi Ebu Bekri Omeri, dhe ata që, dhe sahabi tje që pajtotë me mendime tyre, nuk thanë që, valla ma nuk pedina, se për nga kja i të luftu ka qenë, për momentet fundit nashta, momentet e fundit mësjen pëndu. Ose nashta, mos Allahu për i arsë e tanë, nuk ishte kja. Normal, na ta dim se nuk jemi duke fundit për besimtarit. Se për besimtarit, do të përmën e dhe rosin e Mahomet dhe që ka thonë në libre ti, po edhe mam të havije që njifet të këna është shumë, pe përmën vishë të havije për besimtarit, kura i thërë se, wa në rasolet e khalfe, kullu berrin wa fajirin min ehli l-qibla. Na shofmi se muna mu falë, falemi pas gjdo njënit, qoft njëri i mirë apo i keq, prej ehli l-qiblës, prej besimtarve, apo besimtarve, wa alaman mate minhum, wa la nunzilu ahadem minhum e gjennet e vana nara. Edhe as njënit prej tyni, prej kuna? Prej ehli l-qiblës, prej muslimanve, kur të desin, si të dojnë as në gjennet, as në gjennem. Pra, më preashtim që këna përmën të dhe, nëse ka nërë tekste. Pro, fjale të havijot kjo, dhe të tjera që do t'i përna në pakë në vazhdim, vlejmë për muslimanët. Për muslimanës jemë t'i full. Jemë t'i full për njënë që aferi qërë. Për këtë jemi duke fullë. Ndërsa si argument tjetër, e asojnë se nëse njënë des pavesimtar, është në zjarë dhe kemi të drejt me i thonë, është edhe rostu i pejgambi të sënë. Nësa jo në muslimit. Po e ranë njeri u kajtë të pejgambesën të kua boba jenë, pejgambesën të inë abi u abake finnar. Boba jëtë edhe boba jenë janë zjanë gjenemë. Pra janë të veçantë të tekste. A janë për njerës të veçantë. Boba jëtë dhe boba jenë janë në zjarë. Ndërsa, disa një grupët e dëvijuar së të përmendi, se për të shkohë së të përmendi, ata kënë shukën e kënë shpërë si loj shpikje një zingjirë, se dhe me kë Allahë ka në gjollë e bobën e pejgamberit dhe nonën e pejgamberit dhe jenë bom musliman, dhe se këtë një këti e këtë për tonë e qërtën rëndë, dhe se qëtë vërtit e. Ndërsa kjo, për rast tjetër, pejgamberit sa më qëka ta për Ebu Talibin? Ebu Talibin, njëri që ka një pejgamberit shumë, këtë ato qëka ta? Huë fi dhahim min narë, se Ebu Talibin është në zjarë. Në bëhë dhahë në të volë, pak më nadë, e ju fërtelë në zjamë gjëhnamit.
Veç atë të pegamës të shkon shëfot, jenë për ton, a i shkon ferfer. Por me nëci kam e ci sinal. Transmetimet e tjera shkejnë nolle, i veshin dhe nolle, zjarta shkejnë doca, më shumë se një transmitim. Me nëci, pegamëri, a tha për një rit veçant, se a i ishte në zjarë. Qynë mi patë dhe prej selefit si e kanë pon një gjë të tjilë. E transmeton Halali në libën e ti e sënë, me zingjirë të vërtet, ku zë një këtheja. Aje e transmeton prej Ahmed ibn Muhammed ibn Napar, e aje prej Zekeria ibn Jahja, se Ebe Talib, të dë. Ebe Talib nuk ka po Talib ishë po vlasmi, po është Ahmed ibn Humejdi. Aje i ka fol atyne për, për këtë mesele, dhe aje fërfolje dhe thamë, kalë, قال عمر قتلانا في الجنه احياء يرزقون لا ديه لهم كتاش بيا پرمن فيال كپسلي كتاش apo i kosi Muhammed dado po ja pormen fjal te Omer tha Omer e llogariti se te vrome ton jan shahida jan jannat edhe atje ata furnizohen dhe skena nevoj me pagu gjakin atyne sa te ron bete sko nevoj me pagu gjaki apo edhe tha kytash po ja pormen E do talib kjo, po ja përmen, wa katlahum finnari, ju adhebun, po ja përmen fjallë të Omerit, kur ka thonë për, për ata që u vrajtën të këta, që njekëshin të pejgamberet të rrenqëm, dhe atë vrajtë të tyre janë zjanë duke u denuar. Qka të atështë kjo për e do talib kjo, Ahmed ibn Humejt, tha, tha ka dhe shahide lehëm, nahnu në shahide lehëm, kështu dëshmoj për ta Omerit, kështu ta dëshmojna edhe na. Por edhe kjo ishte prej selefit, ma poshtë se sahabe për rejnë, kjo është shumë ma poshtë, por me që të tonë aj, dhe shumë një gjotë të tjilë. Se i thuhet njëtë veçantë, nëse ka teksti si qafirë. E transmetoni ma Mahmedi në muslimin e ti, rostin kur ka qenë lufta e Uhudit. Lufta e Bedrit fitu muslimanët. Lufta e Uhudit fitu në pjesën e por, pjesën e dytë humbën muslimanët. Dhe, tash ju rastisi e Ebu Bekrit, Omerit, pejgamberit dhe të sahabit, kur po më që ishte që dështu në luft, unë gjithë në përkes djeshkës. Edhe, erdhe Ebu Sufjani, këtë ras për të regani Muhammed. Edhe erdhe Ebu Sufjani, i firken e emën, a është pejgamberi me juve? Së përgjithë që, e u gëzukër. A është me juve Ebu Bekri? Së përgjithë. A është me juve Omerit? Së përgjithë. Kur tha, e, u kry. Edhe djetarë të më pëse bashkë taj përmendin? Si përmend këtë tjerë. Është me ju Ali, është i vaj, Ali është i madhë. Po pse bashkë këta? Neve nga banë që me shenë që kokat janë të nësishme. Edhe nda vetë kokat dhe të një rujtë. Shkun kokat që moti më s'ka shumë letë. Për të arsye ta, janë këta e u liru. Mi po Omeri foli, s'mujti me dru. Sa e ta gjodhje nga dhe sen s'ta këni bo dhe fjallë kështë, me synonime po i thamë. Atëherë tha, Ebu Sufjani tha, atëherë, jo mund bi jo me Bedrë, që kjo dita sotit që ju hëpt, është e njëjta me ditën e Bedrë, në Bedrë ku ju fituar. El aja më duhet, va i në harbo si gjallë, kjo i felke pej poshtë, qka me bot është, dita që shtë ndruhet, herani, herani, edhe lufta është, na ja i hunë me alfitan, tha, a kale, umer, la si va unë, janë i si omeri për skeptet, jo, jo, si janë të njëjta, tha, qat lana fil gjenne, va qat lakun fil narë, po kina një dalem, tha. Se të vromi të një që kanë shku shahida në gjennet, a më të vromi të janë në zjarë. O të ishte pejgamberi. Si ta me, më zgjiko për njët veçantë, ose për grupë veçantë. A është kështë? Pra, edhe kjo është si, si argument. Pa ata njëve nga përmendën neve se më komunësina me thonë njët qafirë, e pas taj, a i bënë vakija para Zotit dhe që su shqafirë. E dhe që ka i thymë nga Zotit. Mi po këta, kjo është dushimi atë e më herë ku pasë jelë. Këta ja këten, besëm e të kaluar. Këta ja këthej, i thunë që ja, në thunë shëriotin e Muhammed e sëmë ka rostë të pëllet. Kur këmë thonë e diqka, po së shkëm bashkë ashtu, po së shmonë që a që më bërë. Nësë ja, që ke qilu që ndonë, në i herë më smja qilu, edhepse në i herë më smja qilu, së dhe to që i thera i gullim, në herë më smja qilu, zmonë që më mëndë. Për që ishë po ka ndullë, këna e mesin sa aviga, pumëre, Për rosti i hatë i bivni e biviltës. Qëka i ka thonë Omeri? Në lejavi dërgumë i Zotit, tja heki kukën këti munafiki. Munafike ka posë munafik timonit. Ju në vejpër. Transmetimi tjetër, më le mund tja heki kukën këti shafiri.
pejgamberi nuk i tha se kë, çka ke thonë ti, qysh ke dëshmu për qofër, nuk i bën të lash. Ja, unë tha jo, ta se është prej ehli betit. Po, edhe pse gjykoj, nuk ja qillej gjykimit Omeri, po nuk u bën shumë tragjike. Edhe rosti i Saadit, kur i tha Saadit tjetër, kur ndurë fitne, kur ndadhen të ojqa, kjo i tha, peka me tha, ndeta dikush hokët, ma më bëjnë derin tem, se për derin tem, po, për familjen tem, po vlitet. Duhë një një tha, po në Saadit në brojë, a i Saadit tjetër tha, e ma tha se ti me të nesë, se më bëjnë të kur tha, se kjo është pëndi, ose, se më bëjnë kur, për te sa është i fisit tërë, kjo tha, tjetër më në fek je, më në fek, e ka posë se më në fek dolë në bëgjim. O su botë në shumë dhe, dhe kësi rostë e ko shumë në. Pastaj, në evrejt në vjesën e kaluar, kur ata thanë që edhe nuk dina ndëlionin prej aty në burave që janë të mëdhaj, djetarë që kënë thonë një gjotë tijë. Këta i përgjigje, qëre, për që ju se dini, zdo të që ata se egzistojnë, është një regullë. Mos me në gjithë e shka zdijet e sen se egzistojnë. E ti më në thonë, nas pe din se aje po egzistojnë, se këta nga që ka i përmendim si argumente, këtu janë që egzistoj. Lëzë është kërë islami, kërë fletë që kërë islami në kjo të përmenë për zekatin, thëtë se, ishte të një, është transmitu, thëtë që kërë islami, është transmitu që një grëpë, thëtë e praneshin zekatin në kone pejgamberi, në kone sahabe përde, për këta që banë në rritë, e praneshin zekatin si zekat, si vajgjim, thëtë, mirë po në ata luftu për më smedon, si po se në akë në posë vajgjim, vajgjim është, po ka qenë për kone pejgamberi për nejve ma. E për te sot ta luftu me mbrujt, banë në kufer. Ndërsa, të që kërë islami, wa ma hadhe, fesire të lëkhulletha i thim, wa hidetun. Me gjithë ato, epsa ta e pranotin si vajgjim, po ku t'ja këshish historin e katër khalifeve, o shtenja cila, wa hi e katlu, mukatilihim, wa sedje, dhararihim, wa ghanimet u amalim, wa shahadet u ala katlahum finar. Tha mirë, po tha sahabët, qka tha, është kërë sahabët që përën? Sahabët ishtë të një mendimi, edhe pëse ata përneshtë se vajgje, po përse luftun për mësme dhonë, ata ishtë të një mendimi, po përse kërë islami këta khalifet të drejtë, ishtë të një mendimi, cilët ishtë në rëbë, se ata vëriten, edhe zihën rëbë, edhe pasuria i mirët, edhe të vëramë të tyre të dëshmohet për ta se jenë në zjarë. Kështu edhe është kërë islami. Ndërsa, فتأمل كلامه في التكفير المعين فرمندايا ميبرو تكفيرين اذا چان تاشت چه بري شيخ الاسلام اذا فاق والشهادة عليه اذا قتل بالنار فتبندايا تومير اذا ابو يهوه فتبندايا مير سي شيخ الاسلام ميبو ذات تاشتي فر پرسونات اذا چان نسي بديسين چاشتون كوفر اتر اتا يان نزيان ndërsa ato që ndoshta ata në fillim që kena përmend, e kanë thonë ndrysh, ju kështu që na po e themi, mund të jenë mbështetje ndoshta edhe në fjalën edhe të havijë që përmenda, pa të havijë pak më vonë, po ti Imam Ahmedi. Imam Ahmedi shkatë, thotë wala nashhadu min ahadin ahli al-qibla bi amalin ya'maluhu bil jannati aw bin nar. Nerju lis-salihi wa nakhafu alayhi wa nakhafu lil-musii'i al-mudnibi wa narju rahmat Allah. Në është ta e mështim të tjallë, e kanë përgjithsu tani. Qysh, që kristalme, Imam Ahmedi, për thërë, dhe të nuk dëshmujna për asë njërin për ehlil kibles. Qërën, ku shënë ehlil kibles? Muslimanët, që vodin në vandë, në kibles. Nuk dëshmujna për asë njërin për tynë, për ndoj pun që ata e bojnë, asë me i thonë banur të gjennetit, e asë banur të gjehnamit. Mirë, po qysh tejme, thëtë Imam Ahmedi, shpresojna për atat mirët, edhe frigohemi për ta afet, ndërsa frigohemi veç për ato që banë gjuna, po shpesur në rahmetin e Allah. Këto a thet me libin usul e sënë. Pra, e rejni, atë mërmenja që rasisht në këtë liber, takidës, besimit, që ka shkru, Imam Ahmedi, që për libra dhe bazë, për në lusëneti, rasisht ka thonë me një helik të i blanë, rasisht ka thonë prej muslimanëve, por nuk po dëshmojnë asë njoni vdes prej muslimanëve. Së do le tjeti mirë, apo që ka bo keqë, por është musliman, zdëshmojnë asë për gjenë ato së vëzjanë. A rasisht e pas ka thonë që kërështë Imam Ahmedi këtë qështje, një të tilë e ka përmen edhe Al-Harb al-Kermani, unë e libën e ti e sënë, prej Ishaq në Rahuajhi, ose Ishaq në Rahujes, në lezime. Ndërsa edhe ajtë thotë që, është madhët e sënë,
من النبي ثم الخلفاء ومن بعده واجتمع العلماء الأمصار على ذلك كريشا كهي سنية بيغامبير دا خالفة وتدريد هذا يان بايتو ديتورت ما توسى لا يشهد أحد على أحد بعد النبي صلى الله عليه وسلم أنه في الجنة لصلاحه وفضله وسوابقه ولا أحد أنه من أهل النار لارتكاب المعاصي والذنوب ذلك إلى الله شابطت إسحاق بن راهويه Kjo është bomë me pajtimin e djetarë dhe thëtë se nuk i thuhet ndë njënit përshka të gjynohere. A për vrejnë atje? Ose përshka këpunëve të mira që banë, ose përshka të gjynohere. Por nuk është të fulë, i sakëm në rahovehi, nuk është të fulë për një, që atër, po për gjithë për një musliman që po gjynohë. Nuk dëshmuhet për ato që është në zjarë apo në gjennetë. Ndërsa të ngjashme me këto, pa e lexuar hiç më shpoj përmani emrin kushdo më këtu. Meqë se ngjashme këto dy fjalë që përmenda, ose tri me të tahavijet, e ka përmend edhe Imam el-Muzeni, i cili ka lindur në vitin 175 hijri, i vdekur 264. Të njëjtën e ka thonë, kjo që e ka pun transmetimin e Ishaqit në Rahovehit, Harb el-Kermaniyun, i vitit i vdekur në vitin 280. Të njëjtën e ka thonë, e ka thon edhe Imam Ibn Ebe Zemenini, i vdekur në vitin 399. Të njëjtën e ka thon edhe Ebu Bekr el-Ismaili, i vdekur në vitin 370, apo vjen këtë të mëshëm. Këtë po edhe libat ja ku përmend të spitalin më shumë, edhe Tahawiu e kanë thon të njëjtën, cilën të njëjtën e kanë thon gjithherë nëse njëri vdes min ehli qilla ose nëse njëri vdes si musliman. Po kujtno, kërë gjithherë kanë përmend ja ehli islami, ja ehli qilla. Gjithëherë kanë përmend. Aja përmend krejt që ta imam, në për librat e tyre, në për këto libra që janë bazike të ehli sunetit, a rastësisht e kanë shtu fjallën min ehli qibla prej muslimanëve, prej muslimanëve, prej muslimanëve, rastësisht? Kjo është vërtet, në për këto që ta imam, rastësisht e kanë shtu një fjallë, kjo është e pa kuptim, e pa pranuar. E unë pa thamë ndoshta, për shakë fjallëve të tyre, disa prej bashkëhorëve që kanë thonë se nuk i thejmë as shafirin, nëse vdes, nuk i thejmë që është në zjarë, atëherë ndoshta e kanë përgjithsu këtë çështje. Hajde që dhe pak të i bimë në kështu në praktikë si e kanë vepru një gjokë tjilë. E ka transmetuar Halali në Libin e Sënë, që tërë pre, të të akhverani Ahmed Muhammed në Abdillah e Sadaka, kale se mi e të në mejmuni e ku. Po të dënë rasin e në mejmuni e selefit, duke thonë se, kultu li Ahmed ibn Hanbel, i thash Imam Ahmedit, ja dhe Abdillah, o boba e mëzullohut, lëma kharajet gjenazet e ibn Tirah, pi ka zënë të ashtikë Imam Ahmedit, o boba e mëzullohut, kur dur gjenazja e ibn Tirah, ibn Tirah ka qenë gjehmija, se në kuar, gjehmija, ta kanë, për kufët qorë të tyre, kur dur ta, gjale së sëbjanu jesihun, uktub ila malik, Këtë është pikazër Imam Ahmedit. O Imam Ahmed, ma tjeshtë. O Imam Ahmed, interesant më ta, ku dole ta thmija, kur dole gjenazë e bletë të rahit këtë ti gjehmijot, ta thmija, në të mesejle në të kohë. Edhe thmija i thëshin atina që Bani Selam Malikit, rruje së gjehnamit. E kemë posë përshën, rruje së gjehnamit. Bani Selam Malikit, që i Selam Malikit që Kade gjaë hatabun nari, se po të vjen drut e zjarëmit. Për këto e në të rahin gjehemi, që po të vjen drun i zjarëmit, po të vjen ushim i zjarëmit. Kësë në një kanë dëshmu për të dhe dherit me të kjo, po të vjen kërë. Atëherë tha, kalë, e gjaë ala Ebu Abdillahi Jusek tjërë. Atëherë, Imam Ahmeti kërë dëgjaj këtë tonë që edhe thmija, po e të thëvejnë, Amo, ja ti që ti duhet që shtrujnë mëshet të tyrën, ta janisi me keshi më Mahmedi, edhe tëke jasihun e jasihun. Po ba e thëvejnë, afa e thëvejnë. Këtho djetëton, si kur tishte, kjo që nuk banë një thonë, për një qatë dhirë që vdes, nuk banë një thonë që lehënëm, aja mërmanja më Mahmedi kishte kesha? I Mahmedi, me thonë më kishte kesha, shtë hajt hajt? Jo, ki më ndodhë në shtë në këndonë, botë këpër edhe kesh, diçka tjetër. Ose bëhët më kati qatë i marë dhe keshë, të shka tjetër. Më Imam Ahmedit me thonë. Po Imam Ahmedit keshë e më bëllik e ftyrën, edhe të ke piskazin të mija, piskazin. Pjesë argumë edhe kësë një gjirë dhe tek që përmen, që përmen Khaladin në këtë besynë, është zinjiri sahih. Ndërsa Imam Ahmedit
Faca nahnu nekul. Ebu Leheb'in ve Ebu Cehl'in finna. Na thejmi, thët Imam Ahmedi. Se edhe Ebu Cehl'i, edhe Ebu Leheb'i, apo? Edhe Ebu Cehl'i, edhe Ebu Leheb'i janë në zjarë. Ndërsa, ako naj transmitim, hajde Ebu Leheb'i të shkatit, po Ebu Cehl'i, a muna me thonë, naj farë loj transmitimi që aj nuk është pëndu para se me vdekë. Se këta po të ndryshimje, jo se bënë vakija është pëndu. Nëse së shpendu, apet, a ma është bënë vakija është pëndu. Pësa kemi në transmitim, që Ebu Cehli nuk është pëndu, më në thotë gjithë mërë nashta, është pëndu, s'kemi transmitim. Në që të ato Imam Mahmedu, e lëgariti, prej, banorëve të gjenet. Ndërsa, e vjen Ibn Ebatta në Ibanet il Kubra, numër 352. Ai thot kështu. Hadathana Ismail al-Khadabi. Qal. Hadathana Abdullah ibn Ahmed ibn Hanbal. Na thonë tani vetani Abdullah i djali i Muhammed. Qal. Qal Abdul Wahhab, "Dhukira li an Ibrahim ibn Abi Nu'aymah, qala lamma mata Bishr al-Mirdisi, alhamdulillahi alladhi 'ajjalahu ila an-nar." Kur vdesh po të regën rastin djali më Mahmedit për transmitet në përsh. Nuk për të djali më Mahmedit, që është ku ka nakide. Këpë kur përbjen këtë lajmë, djali më Mahmedit, nuk për mëhan, për kënda zhët e bjen lajmin dhe tek Ibrahim ibn Ebi Nuaymi, që kur ka ndëgju, që ka vdek Bishr el-Mirisi, ku ka el-Mirisi, ku ka e gjehmive, ose muatezilive, ku ka e muatezilive të asën kuhe, që kanë hek, djetarë për tyne, e kanë kufrët, si më të zirit, më që kanë kufrët, që ka të thonë e përton? Ka thonë, alhamdulillahi, lëdhi ajgjelehu ilen nga. Alhamdulillah, falendarimi të kanë zërë që ja shpejtaj ati zjarëmi. Ja shpejtaj me shkun zjarë më shpejt. Pra, a ke edhe qanë që bje. Mi po të dëshmë i përton kërë për zjarë. Këta kënë të mëqën, vështë një akumë për i bashkëhorëve për tyne, Abdulaziz Rajihi, thëtë, edhe arafte anë fulanën ja'budu l'asnam. Wa qamat alayhi al-hujja sitamash vesh rajihi u bashkëhorëve. Tha sitamash vesh që dikush i ka dhuru putën. Edhe ju kanë ngrit atë argumenti. I vjen argumenti ju kanë ngrit wa mata ala zalika ai vdes në çato mbetë fala shubhata lahu fa huwa min ahli an-nar. Nuk ka dyshim këtë çështje. Ai është prej banorëve të xhenemit. Wa kadhalika al-yahud wa nasara nashhadu alayhim bin-nar. Çështë të thotë për jehudit dhe krishterët, dëshmojnë për ta se janë në zjarë. Këtë e bashkëhorëve, i pot ata si e trajtët në celefit, edhe argumentet më mëse që pas kërejt këtyre, me mdoj që është të mjaftushme për ta kuptu se nëse njërë i vdes, si pa besimtar, jo musliman, dhe ju kanë rritë argumenti, dhe nuk imi dëshim në tonë, aj ati i themi që aj është në zjarë. Si shta celefit, jo ka shpytu zjarëve. Për ta në përmenda pak më herët për aton që ka bon karikatura për pejgamberin së vallu e sellem, e ta një djekë në zjamë që kja e për historiku i ti, i dhemi që Allahu ja ka shpitu pak zjarëmi në dunjo para se me quhën zjarëmi në akhiret. Kështë për të temë, që Allah herë dhe tjene frosën për të temë atje që në këndej për gjenëm, të lukohu li herë dhe stakëfërë Allah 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 herë dhe stakëfërë Allah